Do zhvendosemi tani në hapësirën e intervistës për të folur për problematikat e biznesit fason. Të ftuar në studio në lidhje të drejtë për drejtë me Skype, kam sot të ftuar zotin Gjergj Gjika, kreu në fasonerisë. Përshëndetje zoti Gjika, të falenderoj për këtë komunikim të drejtë për drejtë. Faleminderit dhe juve, përshëndetje. Zoti Gjika, fasonerit janë përfshirë në listën e atyre subjekteve të cilët janë lejuar nga qeveria për të kryer të gjithë aktivitetin e tyre për 3 muaj edhe në masa kufizuese të rrepta. Pra, ndërkohë tani është përfshirë në atë listë subjektesh të cilët janë prekur më së shumti nga kriza në vend të gjithashtu me një rënje të eksportit të deri në 40%. Pra, a ka qenë efikase strategjia e qeverisë për mbështetjen financiare? Ani e para mbështetje financiare nuk ka dhe duhet jemi edhe korrekt me shprehjen, sepse ky biznes me gjithë u lejuat të punoj, e di e shumë mirë problematika e ti, sidomos e punës e biznesit pason, i cili e thënë në gjuhën Shqipe do thot prodhim me material porositës. Do thot që po nuk i bën porosi, nuk prodohet. Dhe neve porositë ndërprend që me janar shkurt, po thuajse në masën 50%, dhe pastaj mars, prill, maj, dhe tani që po flasim, në masën 80-90%, bile s'ka pjesë të këtij sektori, të themi nën sektor, siç janë ato të kusës modës apo të veshjeve të modës, të cilat edhe tani që flasim ne janë të ndërprerë 100%. Pra ne u lejuam, por nuk kishëm çfarë të punonim. Ky është thelbi, dhe ne tashmë e kuptojmë duke qenë se nuk jemi mbështetur pothuajse fare nga paketa parë e dytë, presim të tretën, të katërt, edhe të 24-të. Ndoshta mbas 120 vjetësh do dalin në një paketë për ne. Atëherë kjo ka shumë mundësi që ky sektor të kthehet në një sektor ish, do të thonë që dikur edhe ne e kemi pasur. Mua më vjen keq e bëj këtë deklaratë, se shoh partnerët tanë në rajon dhe kolegët tanë në rajon të cilët janë mbështetur dhe vazhdojnë mbështetjen. Dhe sot ju flasim ne me paketat të cilat janë vërtet të thjeshta, lehtësisht të prekshme nga biznesi dhe nga punonjësit që punojnë këto biznese, por në mënyrë absolute të pa konceptueshme për qeverinë tonë dhe për bizneset shqiptare. E qartë, zoti Gjika, tashmë ka nisur një tjetër paket ndime me kredi sovrane për të mbështetur likuiditetin e këtyre bizneseve. Keni informacione se si do të veprohet dhe a ka kapital për rikombjen këto biznese fason? Ani, është paket ndime apo paket kredie? Po është kredi, një paket ndime dhe me kredi sovrane. Pra, për të mbështetur likuiditetin e këtyre kompanive. Tani atë fjalën e sovranë mos e vi nga mbrapa se duket sikur e zbukuron, ju kredi e kuptoni shumë mirë. Është njësoj si të ju thotë juve pronari i kompanisë ku punoni, po ju ndihmoj duke ju dhënë një kredi me 8% për të blerë shtëpinë. Kur ti vetë mund të vesh tek banka edhe të marrësh një kredi me 5%. Dhe nga ana tjetër, pronarit duhet i thuash nga mëngjesi në darkë, faleminderit, faleminderit, faleminderit që më dhe me 8%. Kur normalisht i mundet të marrësh me 5, kjo po ndodh për ne. A e dini ju kushtet e kësaj kredie sovrane? A e dini ju që po të ke kredi jo sovrane, ne mundet të amenim të kredi në bankat me kushte normale, tregtie dhe tregtare 3.5%, dhe këta këtë kredin sovrane e japin me 5%, por edhe ky nuk është problemi, se si 3.5, si 3.8, problemi është se nuk e merë do, sepse duke qënë se këta nuk kanë të vëlluar ato fondet një. E dyta, nuk kanë përcaktuar mënyrë të qartë si do lëvrojnë këto fonde në banka. Dy. E treta, që është rezultati i dy, ti nuk e merr dot. Pra ti do s'do. Biznesi do s'do do trajtohet si kredi e zakonshme të bankës, si do pa jep në mënyrë private. I vure emrin apo mbi emrin sovrane, a ja vure rilinta, a ja vure rivdiqa, kjo s'ka rëndësi fare. Rëndësia që ti nuk e merr dot, nëse nuk do të thotë kriteret e i kredie tjetër. Dhe ironia vazhdojnë që në qofë se ti e merë, do pagush rrëth 20% më tepër se sa një kredi e zakonqve. Edhe në qofë se if, në qofë se e merë. Do a thënë, këto janë ironit e këtyre, vetëm nga ekonomia nuk marri vesh. A, është një pachavure e gjitha, e tila ju e shkini shumë mirë, dhe ju keni, po ju keni tregu statistikat. Sa e kanë marrë kredi sovrane? 400 e ta biznese dhe i qua një sukses të mafë. Po e dini ju që janë bi 20 e ta mi biznese që duhet a merë. A dini të jetë tonë ju 420.000 të ca përqinë e biznese e kanë marrë? Në gjdo 1.000 biznese e kanë marrë vetëm një. Ja kjo është e i sukses i mafë, i kredit, sovranë. Zoti Gjika, nuk mu përgjigjet pyetjes në lidhje me kapitalin e mjaftueshëm që mund të kenë këto biznese për imë këmbjen?
Tani, si mundet të kenë kapitale të mjaftueshme të biznese, kur kanë rreth 5 muaj që nuk kanë marrë asnjë euro nga puna e bërë, dhe nuk kanë qepur asnjë palë fut, apo një palë pantallona për 5 muaj e rjesht, për porositë të cilat janë bllokuar jashtë fukive. Pra, duke qenë se janë të destinuara këto ndërmarrje për eksport. Atëherë mund të më thoni mua, pa një xhiro, pa një turnover, ku mundet të qenë këto lekë? Se unë nuk e di këtë gjë. Atëherë ju e kuptoni që kjo lloj industrie merr 70.000 veta, sot është kolaps. E diun që të thoni që janë disa ndërmarrje që prodhojnë maska, janë disa tjera që prodhojnë. To janë vetëm një vrymarrje artificiale e një njeriu me kancer. Dhe kjo industri sot është në prag të vdekjes. Do flasim prapë 2-3 muaj pa kur ju do shihni falimentime masive dhe me mira e mira veta në rrugë, dhe jo vetëm nga kjo industri, sepse kjo industri ka rreth vetes, rreth 20-25 tipe të tjera biznese, të cilët punojnë nën këtë lloj industrie, por mund të jetë me një biznese tjetër. Zoti Xhika, duke qenë se fasonërit janë edhe ndërmarrja që kanë edhe numrin më të lartë të punonjësve, jemi të vetëdijshëm që shumica prej tyre janë larguar nga vendet e punës. A do të ndikojë kjo negativisht në aktivitet? Pa diskutim, sepse njerëzit nuk do na presin edhe apo nuk do presin porositë që vinë në ndërmarrjet tona për sa i përket Forexit apo humorit të Europës, me gjë, pasi ju e dini që ky humor ka duhet kohë që të rregullohet, mbas sa që ndodhi në Europë. Itali, Gjermani, Francë, Anglia, shumë e rrallë. Që që në këtë kuadër njerëzit orientuese është njerëzit ndryshe nga që mendohet që u vejnë 4.000 lekë për 3 muaj, pra u vejnë nga 100 euro në muaj për 3 muaj rjesht, dhe e lave gojën, ti gojën mund të dalash, po bukën, apo banku nuk janë bush do të me bukën. Kjo është arsyeja që unë ju themë, që do vi periuda, nga koriku gushi dhe ne të riflasim prapë, këtë një tërmet ekonomikë kjerë zakonqë, zdutë përdojnë më termin pandemije ekonomike dhe kam përdojnë me 10 rajerë. Dhe këtu me 10 mirave dhe pune do shduken, ju thash, në qoftë se pje kjo loj industrie, nuk është e randë vetëm këtë në tash 70.000 që ne punojmë. Por, do bjeri më njërë drastike, qiro e atyre supermarketeve që bëjnë ushqimore, po do bjeri qiro e atyre që bëjnë transportin, pra të biznesit të transportin, po do bjeri të temi të qiro e dhe taksave të bashkëpunës, se përket sa i sta, janë të gjithur atë më një ciklike gjërat, por këtë duhet, jo këmban bje për ata që kanë veshë. Si duket, ne kemi ardhur në një vënd me shurdh me meca që nga drejtojnë. E qartë, Zoti Xhika. Në fakt, në televizion kanë ardhur denoncimet të shumë të herë pas herë për faktin se punonjësit e fasonërisë nuk kanë marrë ende pagën e luftës edhe pse kanë qëndruar në shtëpi. Madje kemi raste të cilët personat të së njëjtës kompani e kanë përfituar këtë pagë lufte. Keni informacione se si po veprohet në të tilla raste? E kam deklaruar të televizioni juaj, bilezon të shëmbush java. E kam deklaruar, mënyra se si e shpërndan këta pagën e luftët, ishte mënyra me keqe dhe më shpërdoruse e financave publike të mund. Ne bëmi propozim komplet tjetër nga e që bënda. Pra, me fjallë tjera, ja për ju bëjthiri logikës suaj, normale. Kërkesa jon ka qënë kohë para që legët që keni destinu për t'i shpërndarë punojnëse. Derdi janë i kompanisë, dhe kompania do bëjë shpërndarje. Dhe për t'i kontroluar këto, se ku e kanë, ju e dini kush ka frikë nga vjedhja. Dhe për t'a kontroluar këtë gje, ju lami dritare në propozimin tonë, dhe i thamë, kur të mbaroj pandemija, do bëjmë logarit një për një, një njerëzit tuaj, specialistët tuaj, të tatimeve, të takstave, dhe specialistët tanë, të ekonomikët tanë. Në mënyrë të tilë që të shifej, shpërndarja që ishte bërë mënyrë preferenciale, apo në mënyrë të gapuar, e të tjera me radhë. Dhe diferenca do paguaj, o nga kompania, o do paguaj nga shtetin kjo se ishe dhe në pak. Kjo skem, nuk është se kemi propozuar ne, edhe ne ishëm të zgjuar i të dheut. Kjo skem është aplikuar sot dhe po aplikuar. Dhe gjitha vëndër që paka shumë ka të njëjtë psikologi dhe të njëjtë nivel mizerabël drejtimi financiaro-ekonomik dhe vite. Dhe këtu në nguptoj Macedoninë, Kosovënë, Sërbinë, në shumë e radhë, që kanë të njëjtë problematik. Kjo më ne, nuk u bë kjo. E di që u bë kjo gjë, që direkt kanë galuar dhe kjo është kabimi me i mafë. Që do të të kjo gjë, që të aplikojnë bizneset? Bizneset u ka ardhur gati kjo listë. U ka ardhur gati, zonjë nderuar, ka ardhur gati në PDF. Do me thënë që nuk tërhynë dot. Dhe ti vetëm duhet i qosh, duhet a këtesh mrapë që të gjithë, me një e-mail.
Nuk është e vërtetë ajo që s'kan aplikuar bizneset. Një jetë ta dhe në qofë dhe nuk kan aplikuar bizneset, ta po doli vendimi populist i këtyre, që është prapë vazhë, që ta që neve do t'ju ajapi mënyrë të drejtë për drejtë. Që e në parë, po ashtu e van, mënyrë të drejtë për drejtë, nuk është se van. Direkt, kompania, apo pronar kompanisë që kanë ka qef ta, tonë do penalizohet, që do vesh në purge, do vesh në tre këmbësh, në krematorium, ta nuk e preku vetor, as i kokër leku, pronar e i nërmarë, dhe këtë ta të gjojnë dhe punëtorë të tanë, kokër leku, pajti direkt e numri i logaristë të punojshme, direkt, edhe e para dhe e dyta. Por tani ka ndryshuar skema, sepse po afrohen të zjedhjet, dhe tani duhet bërë dhe i populizm, dhe tani 400 lekësi duhet shfryzuar në maksimum, buka e gojës. Ja kjo është, që bëhet politikë dhe me bukre e gojës të njerëzve të vartë. Por deri kur, pyesun, sepse edhe këj gjumë të përfundoj, po pasaj ku do venga? Me këtë skelje që njerëzor, që i bëjmë biznesi shqiptarë. Dhe këtu nuk flitet vetë për pason. Pyesni të themë turizmin, ka të njëjtat probleme. Pyesni bujqësin, ka të njëjtat probleme. I që ka kjo? Nuk ka një, më thuaj një sektor, i cili është i knaqur dhe unë një mua, apo unë shtetë, asnjë sektor. Vetëm propagandë, kam gjithë ndarë, do bëhet kjo, do bëhet ajo, do bëhet kjo, do bëhet ajo, asë që i gjësë të bërë, dhe asë ka dërmë të bëjë, sepse pandemija të përpundojë. Dhe ajo të e bërë, unë bëshqisha partije, një intervjistë të një titularit lartë, që të është e kam fillu për të përmirsojnë eksportet, dhe po ngrijet të ekonomi. E di që do të thotë kje përkthyer, ju e dini që, që do të thotë kje ne edhe në kjo se kishim, dërmënd, që në basë një 6 muaj që jepshim një lekë, nuk do japim më se të ekonomia po ngrijet. Po kjo është turp, me qasë një shofin ka. Po kjo është turp i ma, fëmëtar. E kjo është një genocid që i betë të zi shqiptar me dashje. Do vitë dita që do të apaguajnë këta përgjegjës. Baj një mënd që ju thëmë. Do vitë dita. Sot i Gjika, turizmi është në krizë për shkak të anulimit të promotimeve. Qëfar mund të themi për biznesin fason? Sa është ndirë këj fenomen? Po pa diskutim që është në krizë. Unë ju thash që ne nuk kemi atë një loj porosie serioze në linjë. Industrit të ndërprerë si me thikë. Dhe këtu tani, nuk mundet tithet për fajtë. Ne dim tani, që farë ndodhi. Tu nuk mundet themi, ne themi si mundet një industri e tilë, e rreth 70.000, 80.000 vetë në punë, 700.000, 800.000 gjithë Shqipërinë. Kush u ullë me ne, që të shë ore, keni ide ju, s'keni ide, ju, keni konsultime ju, s'keni konsultime, si mundet të taloj nga kjo është krizë, si mundet mos daloj, si mundet të kaloj me pak dhimbje, asë kush, asë kush. Në do, ne kemi një gjithë kushi që gjithë shka, që nga larja të tuarve, e deri të Italia në plashë. Dhe kjo është fatisia jo. Unë jam me i moshë, unë baj mëndë, ishu dhe ishti me dashur dhe ndëruar, i cili bindë e gjithë dhe ku kishte naftë, dhe ku kishte kjerëshi, dhe ku mundet të tjilë i grurë, dhe di që rezultati fajti Shqipëria. Ishte duke pekurie. Baj në një radhe për kukre gojës, që në 3.000 për bleri shishe qumësht, i ati që më vëndi shumë i lundur. Që do kemi prapne? Ja në këtë histori, në një njeri që i ditë gjithë. Mirë po, historia tani është më ndryshë, sepse elementi ekonomikë që përgodet biznesi shqiptar sot, do këta fitikëtare shqiptar shumë shpejtë, nesër. A pra ndaj po ju themë që në qovë se do vi, ajo mortaj ekonomike që mos arë skurë, por gjitha gjastat janë shqipëri, atërë unë do shofë që do ushqe njerë dhe me propagandë, apo do ushqe shqipë në ushqime. Dhe kjo është një tendenca e asaj, revoltësime, që unë po ju ashtë prejtë. Si ka mundësi që të shqipë të kërëzikë, të paralajmërohet nga përvajsluës të biznesit të sektorëve ndryshëm, dhe mos meret atë një masë. Tere kjo është genocid me dashtë, sepse dua që të lëmë biznesin shqiptarë në këtë farveje në mënyrë të tilë, që të shdefsohet në maksimum, dhe dikush tjetër, pas 2-3 muaj shabu, si viti, dhe vita abdej për një qabuk, gjithë biznesin shqiptarë, dhe kushtesë vëtë e përvason, dhe asë dhe për turizmin, dilin për një gjiron turizm, nga Saranda të një Shkodër, dhe pysni sa biznese e nga me evdu të tjerësën dhe gjakun në investime, dhe janë gati që t'i shesin hotelet e dyre. Ky është realiteti shqiptar, mizerabil sot. Falem të e qumë, timën sovrane dhe kredin sovrane, që na u ofrua, me të nashamë mirësit shumë madhe. E qartë, zoti Gjika, unë të falenderoj për këtë komunikim të drejt për drejt. Edhe unë ju falenderoj juve për mundësin që më dhatë.